Një email nga kuventi i Shqipërisë ju ka ndërprer pushimet deputetve. Nuk bëhet fjalë për ndonjë situatë jashtëzakonshme, por për një kërkesë nga zyra e financës, e cila ju kërkon deputetëve në përfundim të legjislaturës së 8 të bëjnë dorëzimet. Report TV ka siguruar këtë email ku deputetëve ju kërkohet të dorëzojnë në kuvent një laptop që kanë marrë në përdorim në fillim të mandatit të tyre në vitin 2013. Të nderuar deputet, na lejoni që të sjellim në vëmendjen tuaj se gjatë legjislaturës së 8 ju jeni pajisur me laptop nga kuventi i Shqipërisë, për cilën keni firmosur kartelën për katëse të marrjes në dorëzim pranë shërbimit të financës së kuvendit. Për sa më sipër, lutemi në mirëkuptimin tuaj për dorëzimin e tyre pranë shërbimit të financës, duke qenë se përfunduan punimet e legjislaturës së 8. Thuhet në emailin e kuvendit për deputetët. Historia e pajisjes së deputetëve në pajisje teknologjike është kthyer disa herë në arenë debati. Në muajt e fundit të detyrës së saj si krye parlamentare, Josefina Topalli ju vendosi në seancën plenare deputetëve nga një kompjuter, i cili u refuzua edhe nga vetë ligjvënësit. Ata u ankuan se kompjuterit mbi tavolinë pengonin të ndiqnin folsin në seancë, dhe si qenë të shqetsuar që ekrani i madh mund të monitorohej qoftë nga kolegët pas tyre, qoftë nga kamerat e televizioneve që në seancë rrinë në lozhën mbi sallë. Në këtë kushte kur deputetët ndiheshin jo komod dhe pretendonin se ju cënohej privatësia, ndërgjërat e para që me ta bëri në kryet e parlamentit ishte heqja këtyre kompjuterave dhe pajisja çdo deputeti me një laptop. Tani është koha që ligjvënësit edhe laptopët i dorëzojnë dhe deputetët e rinj të presin vendimin e krye parlamentare të ri për të rikthyer sërish te kompjuterët, për të marrë laptop apo për të avancuar me pajisje teknologjike brenda sallës së kuvendit, ku ata mund të aksesojnë online dokumentet parlamentare.